Në Shkodër, pa ta probleme. Shkodër? Po, sepse Shkodra ishte në kontrol të Partisë Demokratike. Me sezonjës Topalli? Po, po, Topalli. Topalli ishte ushtare, ishte ushtare revolucionit të Sali Berishës. Ushtare, që? Po, po, ushtare, shumë e zelshme. Si ishte komandante? Ajo ishte deputete, më duket, po. Po, ishte deputete dhe i mbronte hapur njerëz të krimit, botës krimit. Ne kam akuzuar publikisht. Më kanë shurë në Messenger njerë, një nga ta. Njerëzit e krimit apo njerëzit e PD-s? Jo, jo të krimit, krimit. Po të krimit ishin, si thua është një herazi, ishin të veshur me logon e PD-s, sigurisht. Ka qenë bastion, Shkodrë dhe vazhdojnë të jetë bastion. Fatkesisht, qyteti kulturës i rilindjes veneciane nuk funksionën më. Atje është një qytet me probleme. E thashtë dhe i nga një televizion tjetër. Policia Shkodrë është inaktive. Nuk merë përsi për të detyra të vështira, si që kam qenë për shumë në atë kohë. Unë i godita njërë, pas taj e humba betej. E humba betej? Po, këtheva kratë erda në shpinë Tiranë dhe më trafon që gjithë. Sepse kryeministit dhe lija shtetit shko me shërbim dhe ka zë vëndës kryeministin, që të rejton shtetin, apo jo? Kështu është e njëta gjithë, shumë funksionë, si thua është organigrama. Unë isha drejtor, u largoha Miru Pafshin, për shkojnë Tiranë dhe familia, ju, situatë ndorë. Me nëndrejtor, me shef komisariati, me gjithë strukturën të tjerë, me 600 burra. Dhe ata i më poshti një bandë kriminale që ishte instaluar në polici, që ishte policë me uniform. Kriminel, ordiner, që kam vrarë dhe njërë, kam plagosur dy forta speciale, një të Shkodrës dhe një të Tiranës. Edhe ata e uzurpuan për pak minuta, e dojë në shkatruan, zyrën dhime të gjithë në radhe, pasaj unë nuk u këtëva më. Kryeministri Patos Nano e pat arsyshme që të largosha. Sigurisht, a ishte një buri përgjesh, unë kam respektin tim për të, nëndë se mund bje ndesh me shumë të tjerë, ishte personalitet. Një kategori i këshu, kategori lumë, i fjallë, ishte dide, i diferencion dhe mi njës të pushtetit, njës e shtetit, që do një shtetit. Dhe më keni respekt për Nano? Po, sigurisht, unë kam respekt për të. Sepse e ka reflektuar të në raportet më ka vlerësuar. Nga Shkodra, të gjithë mendojnë që unë do me ekzekutor një thonjza, kështë shumë enderista në atë kohë të Ministrije Brëndshme, nuk me dojnë, dhe për aspekte politike, s'diskutohet. Ata thoshin shumë, mirë në pushtetin e vetë, për dësë, e kishin mikok tani edhe në pushtetin tonë, pra mikok e kemi, po nërko Patos Nano, ishte hodi teori në gjithë përfshirës në atë kohë, që ose ju kujtohet, që ka bërë Bill Clinton, edhe me mëroj drejtor të prishën burgjeve, direkt. Po kjo është, si të them, është një super vlerësim për mua, dhe e kujtoj me shumë respekt Patos Nano, atje ku është. Pas taj vazhdoj karjera, me ato shkëputjet e gjithë një, kam qënë nanti situashe, nuk kam thronisht, nuk i kam duruar dot, edhe nuk për duroni. Ama, unë vetëm i kam nderuar, ata kanë turpuruar vetën e tyre, në sielit e tyre, koha mua më ka dhëtë të drejtë, po sigur që kam batur kostot, kosto morale, sepse një bursë mund të ripa pun, po dhe financiare. Por, i kam komesuar këto me familje, me fmi, të cilët kam tre fmi dy vajzë e indial, që janë të shkolluar me universitete, me shkolla bazë, jo si baba i tyre me ato sakrificat. E ke pas me rak të? Shumë me rak, me gjimnaze. Po frike, pas për jetën e tyre duke bërë këtë dhe tyre? Asnjëherë. Asnjëherë. Nuk kam patu. Ka patu një rast e një kote fundit, dhe i një nga ta negativit e Shkodrës, një prerë prej trushi, ka që në krye banditi i strukturë e policisë, që është akuzua për vrasin zyliftarit, po që nuk e zbaru, kam dhjua, kanë shkurë që që janë spak e tjera. Djalit i kështë shkurë të imbiri në Facebook, edhe e zhdukur me njërë. Tentovat, lidhesh e me këta për të sumër a pare. Punë ordinër është, për nuk kam patur, nuk... Sepse si kam borë gjaskujtë. Sepse unë kam zbetur ligjë, unë mi të davarë nuk kam shtirë me... Dhe ata që u vranë në berat dy njëz dhe botë skrimit, për një vironi të fatit. S'kam qenë unë në ato operacionet, ashtu ka nërë situatet, por unë nuk kam shkrepur armën. Po të ma e për rrasë, që kështë do të shkrepja. Sepse, i qofë se violinisti ka violinin armë, që më ato sonet të qajnë Beethoven dhe tjera, polici ka lapsin, sërë lapsin ka dhe pistoletën. Ajo, si thuash, ajo është vegle e punës ti, për të mbrojtur vetën dhe për të mbrojtur jetën e qytetarëve. Ja, për shumë në Izrael, ju e patë të ditë, ndodhi, bjerë policia shkoj e ekzekutoj. Dy palestinezë, vranë dy turiste britanike dhe një italian.
Kështu që këtu s'është për të thënë, ai mund të vrasë dhe është pa atë njerëz qytetëruar, pa ajo shkolla që ka bërë, sepse çka u shkruan njerëzimi në të njëjtën ditë që shkruan shoqëria njerëzore, janë krijuar dhe burgjet për të futur brenda njerëz të këqij. Dhe kështu ka vazhduar historikisht.